Të dashur qytetar, po përmbyllim javën e 12 nga fillimi i epidemisë së COVID-19 në vendin tonë. Pas disa javësh masash kufizuese të marra në kohën e duhur dhe rezistencës së secilit për jush, ja dolëm që të kemi një kufizim të përhapjes së COVID-19 në Shqipëri. Edhe pse deri më sot kemi një ecuri të qëndrueshme të epidemisë, nuk duhet haruar se rihapja kërkon gjithashtu një vigjilencë maksimale, sjellje individuale korrekte që i përshtatet këtij normaliteti të ri. Pavarësisht luhatjeve ditore, situata e qëndrueshme ne na lejon të vijojmë me planin ton të rihapjes. Faza e dytë e rihapjes rikthen lirinë e lëvizjes, vendos rregulla strikte dhe gjithashtu vendos dhe protokolle strikte në të gjitha aktivitetet. Në çdo rast do të kërkohet sakrifica vetmohuese individuale për të qenë të kujdesshëm për të mbrojtur veten dhe njerëzit e dashur. Ndaj në asnjë moment nuk duhet të ulur vigjilenca, të ruhet distancimi fizik dhe gjithashtu higjiena personale. Nisur nga vlerësimi epidemiologjik deri tani, sipas vendimit të Komitetit Teknik, është vendosur që ne të ndjekim planin e miratuar në strategjinë e rihapjes dhe nga data 1 qershor të lejohet lëvizja e qytetarëve dhe automjeteve në të gjithë territorin e vendit pa asnjë kufizim. Do të hapen gjithashtu çerdhet dhe kopshtet publike dhe jo publike sipas protokolleve strikte të miratuara. Do të hapen kufi toksor duke hequr karantinimin dy javor, si një mas që po ndiqet edhe në vendet europiane dhe në vendet e rajonit. Masa e vendosjes së karantinës dy javore do të mbetet në fuqi në raste të veçanta me urdhër të autoriteteve shëndetësore sipas protokolleve dhe kritereve të përcaktuara nga qendra europiane e kontrollit të infeksioneve. Nga data 1 qershor, plazhet do të jenë të hapura nën masa sigurie, sipas një plani i cili përfshin të gjithë vijën bregdetare si një zonë e sigurt. Plazhet sipas zonave të miratuara do të jenë të përcaktuara me autorizime të posaçme nga një autoritet i përkohshëm që është ngritur për këtë periudhë dhe që do të administrojë gjithashtu edhe lejet për çdo stacion plazhi nëpërmjet një aplikimi online dhe një protokolli të miratuar, pra që do të jetë i veçantë për ruajtjen e distancave dhe kushteve higjieno-sanitare në plazhe. Ndaj ftojmë të gjithë të interesuarit të zbatojnë protokollet që do të bëhen publike nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, duke informuar se gjithkusht që shkel rregullat për arsye përfitimi në plazh do të penalizohet sipas legjislacionit në fuqi. Do të lejohen nga data 1 qershor kampionatet sportive pa praninë e publikut, do të hapen parqet, qendrat e formimit arsimor, kulturor, qendrat e internetit si dhe palestrat në rregulla strikte të sigurisë. Po punohet me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Transporteve për një plan të transportit publik të sigurt, i cili do të jetë gati në një kohë sa më të shpejtë. Deri atëherë, transporti publik do të jetë i mbyllur. Po kështu do të vijojnë të jenë të ndaluara deri në një urdhër të dytë që do të vlerësohen në datë 23 qershor, si dita e fundit pra e përcaktuar e gjendjes së fatkeqësisë natyrore, aktivitetet kulturore, kinema, teatro, klubet e natës, pishinat, grumbullimet masive, dasmat, konferencat, dëgjesat publike, tubimet e çdo lloji, duke bërë thirrje edhe një herë për të mos patur përsëritje të grumbullimeve masive, efektet e të cilave do të ishin shumë të dëmshme në shëndetin publik. Ndaj edhe një herë një thirrje për më shumë përgjegjshmëri për të gjithë aktorët, palët politike, organizatat që së bashku të mbrojmë shëndetin e qytetarëve dhe të mos rrezikojmë duke thyer rregullat në një kohë kur virusi nuk është dukur dhe grumbullimet publike favorizojnë përhapjen e tij. Gjithashtu, rekomandojmë që lëvizjet jo të domosdoshme të vlerësohen gjithmonë për të kryer në një moment të dytë. Në fund të këtij komunikimi u informoj se gjatë fundjavës hiqen kufizimet e orareve për qytetarët edhe bizneset në të gjitha zonat, pra në të gjithë territorin e vendit, pavarësisht zonës kuqe dhe të gjelbër, do të hiqen kufizimet e orareve për biznesin dhe qytetarët. Kjo do të jetë fundjava e fundit që do të qëndrojë në fuqi perimetri i zonave të kuqe. Pra, nuk do të lejohet dalja nga kufiri i zonës kuqe drejt zonës gjelbër dhe anasjelltas. Duke përmbyllur këtë fazë në datë 1 kur do të hiqen të gjitha kufizimet e lëvizjes në të gjithë vendin. Të dashur qytetar, situata e epidemisë nuk ka përfunduar. Ndaj kjo fazë hapjes së madhe, lirisë aq shumë të dëshiruar për të gjithë ne, duhet patjetër të shoqërohet me një vetë ndërgjegjësim të lartë për të zbatuar ato që secili prej nesh i ka në dorë vetë. Distancimin social, masat e higjienës personale, zbatimin e protokolleve në aktivitetet e përditshme. Vetëm kështu mund ta gëzojmë lirinë në normalitetin e ri, për të mos rrezikuar dhe të çojmë dëm atë sakrificë që bëm të gjithë së bashku në këto 12 javë. Mos e ulni vigjilencën,
vendosni shëndetin të parin për të mbrojtur veten, familjen dhe të gjithë të dashurit tuaj. Faleminderit.